të trembin. Po ky është një mision që nuk ju tremb. Sot nuk është e hënë. Ishte Luka Barbarossa me Porta Mia Balare në një këngë ku fton për një vallëzim të ëmbël, një vallëzim nga ato të vjetra që nuk i marr mend njerëj thot. Dhe pastaj bën ato bizeta që asnjë prej jush jam i sigur që ka kohë që nuk i ka bërë ndonjëherë me të ëmbël. Do donte që ta pyeste a është kjo jeta që ke dashur të bësh ndonjëherë? E të tjera të tjera. Si i mbaje flokët kur ishe re? E më thaje të thash. Pra biseda që si bëjmë, si kemi bërë ndonjëherë me nënën, po unë mendoj që ka akoma kohë. Do të shkëputemi nga pjesa me prerë venash muzikore, por përpara se të kalojmë në diçka më të gëzueshme, do t'ju them diçka për gjumin, që është lufta, një luftë që ka filluar prej kohësh, është këtu mes nesh dhe vazhdon dhe do të vazhdojë gjatë. Sepse çfarë kemi bërë neve, do thoni ju? Neve kemi marrë një nga zgjidhjet më perfekte të natyrës për të shëruar një pjesë të mirë sëmundjeve tona edhe për të mbajtur trurin dhe trupin ton në gjendje të freskët, dhe që është gjumi. E kemi marrë pra këtë zgjidhje natyrore dhe shoqëria moderne e ka marrë dhe e ka shndruar në dy probleme. Problemi i parë është që nuk flem natën, pra kemi kthyer në problem të fjetur gjatë natës, dhe problemi i dytë është që nuk rrim dot zgjuar ditën dhe jemi detyruar ta mbushim veten me kafeina dhe me gjëra, sepse pikërisht këtë problem e kemi shkaktuar vetë. Ju besoj e dini, ose e keni ndjerë në lëkurën tuaj, që kur doni vërtet flini, jeni detyruar të fikni çfarë lloj burimi drite. Dhe ky është në të vërtetë një nga kushtet e domosdoshme për të zhvilluar procesin e gjumit. Por gjëja tjetër që ne mund ta dimë më pak, që nëse ra fjala, unë njoh njerëz të cilët e marrin fustanin e mamit dhe e lidhin rreth kokës për të mbuluar syt në mënyrë që të mos u penetrojë asnjë lloj rreze drite dhe për tentuar të flenë. Por gjëja e dytë që po ju thoja, dhe që ne jemi pak të ndërgjeshëm për të, është që përveç errësirës, ne kemi nevojë shumë edhe për temperaturë të ulët. Pra gjëja tjetër që kemi bërë është që kemi shkatruar temperaturën e ulët në cilën trupi ka nevojë të rrijë për të fjetur gjumë. Dhe ja kërcasim nëpër dhomat e gjumit dhe nëpër shtëpitë tona me kondicionerët tek 27-a, ke 30-a mbajmë tek shtëpia ime, domthonë, sepse nuk e di, e kemi kështu si sfidë. A do arri valla ai kondicioner i shkret që ta shpërthej atë temperaturën 30 gradë apo jo? Dhe këtë gjën, problemin e temperaturës, ne e kemi prishur. Sipas shkencës, na duhet një temperaturë prej 18 gradësh në mënyrë që trupi jon të mund përshtatet mirë dhe të flejë një gjumë të rehatshëm. Kështu pra, nëse nuk besoni, mjafton të shkoni dhe të kontrolloni këto kulturat paraindustriale. Ka akoma disa fise dhe disa tribu, një pjesë janë Amazon, një pjesë janë këte nga Afrika, dhe po lexoja për njërën prej këtyre që janë diku në Kenya, të cilët flenë lakuriq. Do të flasim për këtë fjetin lakuriq pak më vonë, pra ta flenë lakuriq sepse nuk duan që të prishin ritmin e ditës dhe të natës dhe as të temperaturës. Kështu pra. Duke shpresuar që kemi ndryshuar pak me këtë punë e gjumit, sepse unë besoj që është një luftë që s'kemi për ta fituar kurrë, po se mos përpiqemi. Sot nuk është e hënë.